550 hidrocentrale. Miliona euro. 81 megawatt të shtuara. Shkencëtarët ndërkombëtarë kanë mbritur në Vjos. Një ekspeditë kërkimi apo një mision shpëtimi. You should not destroy the unique things that your country have. Por në Lugin, pombrin edhe diga. Qia e instaluar që neve kemi është pa mjaftueshëm për të plotësuar nevojat e vendit. Te digat që ata kanë përcaktuar në Vjos, jo në degët e veta, nuk bëjnë më shumë se 600 mega. Diga mbi Vjos. Së shpejti. Në elementi 5.al.